Fshati Rika i komunës Syne ka qenë dalesa e radhës e kryebashkiakut Elvis Roshi, njëkohësisht kandidati i koalicionit të Majt për Gavajën. Gjatë bashkëbisedimit me banorët, Roshi premtoi se pas 21 qershori do të ngrihet një pikë grumbullimi për të gjitha produktet bujqësore të fshatrave të Gavajës, në mënyrë që fermerët të kenë të sigurt tregun për shitjen e tyre. Gjithashtu kandidati socialist ka theksuar se bashkia do të ofrojë asistencë falas për çdo fermer të Gavajës. Fermerët nuk do kenë më nevojë që produktet e tyre të shesin duke pritur me orë të tëra, por do të kemi një magazin të madhe që të gjithë produktet do jenë të shitura, që kështu fermerët ta kenë të garantuar tregun e shitjes. Në platformën tonë ne kemi hedhur edhe një diskutim që çdo agronom dhe çdo veteriner të komunës të jetë falas për të gjithë fermerët. Diçka tjetër kisha më thënë, unë e di shumë mirë që fëmijët këtu për shkuën shkollë e kanë shumë problem. Po ju garantoj që bashkia Gavaj do ju japi transportin falës për këtë fëmijë për të shkuar në shkollë, që shumë vite ju ka munguar. Roshi garantoi se në krijimin e bashkisë së madhe të Gavajës do të vijë në funksion linjat e autobusëve që do të lidhin çdo fshat me qytetin, duke lehtësuar qarkullimin e banorëve.